Miq Prizmos, në momentin që po përgatisja një opinion, sigurisht që në konferencë për shtyp, Sali Berisha shpalli kandidaturën e Florian Binajt si të pavarur, por e mbështetur nga Partia Demokratike dhe në një farë mënyrë po kërkonte, gjë që nuk diskutohet më, ta mbështesin dhe të tjerë aleat, sepse sipas Berishës ajo ishte një figurë e lartë artistike me kontribute në luftra shoqërore dhe njëkohësisht e pranueshme nga tashmë politika shqiptare. Pra u zyrtarizua në një farë mënyrë se kush do ta kundërshtojë Berishën. Kush ishte ai aleat që do ta kundërshtojë. Aleatët kanë vendosur deputetët e tyre në listën e Berishës, kështu që ata nuk do dilin kurrë, kështu që patjetër që do ta. Dhe Binaj tash është edhe ai kontraposti i Manesterliut dhe i atij që Binaj e ka imituar prej shumë vitesh te Portokallia. Në një prej postimeve të Partisë Socialiste në 2013, pikërisht në 21 vjetorin e Freshit, Binaj doli përpara freshistave dhe me një pathos, me një dëshirë, promovoi dhe priti në atë skenën e një takimi të freshistave atë që e imitonte, ose Edi Rama. Dhe normalisht i tha që ti dikur në Portokallin ke falur një limon, unë sot po të dhuroj një portokall. Dhe Rama e tha, hiqe edhe krevat shëmtut që ke, se po t'jap timen, që është më e bukur. Ishte një ndrim besnikërie dhe respekti i përbashkët midis originalit dhe sigurisht imitatorit. Dhe normalisht që për atij viti, në 2013, që Binaj sponsorizoi dhe veten. Normalisht fitoria e madhe e PS-s edhe me Freshin, atëherë edhe vetë Ramës. Vjen 2025 ku tashmë Binaj sponsorizohet pa ndruar, pa marrë portokallë dhe pa ndruar kollare me atë që ka mundur dikur në të famshmen betejë të 2013 që është Sali Berisha. Ndryshim radikalisht, por që tashmë Binaj e bën edhe opozicionin e tij nëpërmjet punës që zhvillon ke Syri TV ose ke prona e djalit të Sali Berishës, Shkëlqen Berisha. Dhe kaq, nuk ka më tepër se sa kaq. Gjithë respektin humorit të tij, patjetër. Nuk ka komediant vetëm këtu ke ne, komediant është edhe Zelenski, komediant kam thënë edhe njerëz Beppe Grillo, do ta sqaroj edhe më vonë, por vetëm kaq. Tashmë është e qartë që duke u paguar ke Syri TV, ai është politikisht i anuar aty dhe nuk është një njeri i cili mund të kandidohet si i shoqatave ose i shoqërisë. Ai është thjesht pjesë e shoqërisë Syri TV dhe Shkëlqen Berishës. Do thoni ju, edhe për këtë ka drejt. Dakor që ka drejt, absolutisht edhe për këtë ka drejt, por nuk është ndonjëherë, është thjesht fytyra e re, por që komandohen nga një historia vjetër që është Sali Berisha. Binaj është fytyra relativisht e re e një komedianti që komandat dhe mbështetjen e ka nga fytyra më e vjetër e politikës shqiptare, antar i Partisë Punës Shqipërisë në 1968, që është Sali Berisha. Dakor? Miq Prizmos, kanë ditë që sillen e përsillen në Partinë Demokratike dhe vetë Berisha mundohet të tërheqi tërkuzën, një qerre e cila nuk funksionon edhe sigurisht faji kryesor i mos funksionimit të kësaj qerre është e tij, por duke mos mësuar ta pranojnë fajin, duke mësuar të thotë gjithmonë ai ka të drejtë, tjerët kanë gabime, duke mos pranuar kur humbje,
duke mos pranuar kur faje. Sigurisht mundohet bëj edhe politika tërkuz heqse, tërheqse, të zvarrites gjithmonë politikisht për të bërë të mundur pastaj justifikimin fundi, gjithë momenti historik i Sali Berishës është fundi i çdo lloj betejë që humb. Dhe që thot më vodhën, më grabitën, një narkoshteti, kriminela, komunista e tjerë, nesër. Po, kësaj radhe ai do që t'i shtoj edhe një element tjetër. Provuam që të bëjmë me aleatët një bashkim të ndershëm, të sinqert, edhe nuk ja dolëm. Mund tjetë edhe ky faj. Mbasi nuk kanë nxjerrë asgjë vetëm, sepse nuk do ose ka frikë të nxjerrë për shembull Vjollca Vokshën, e cila ajo e programuar që të shkojnë në Këshillin e Evropës e të pështyjnë mbi Shqipërinë, këtë bën ajo. Siç pështynte për imperializmin amerikan, shokun ver që vizitonte çdo 8 nëntor gjyshin e saj, bie Vokshën. Se këta janë familje persekutuara, familje jo komunistas, po përfitues të jashtëzakonshëm të komunizmit. Gjyshen e Albana Vokshit, shokun ver ka dash më tepër se anën e vet. Për atë nuk i binte shumë në mend, ose i binte pak, megjithëse i kishte ngjarë. Për bie Vokshin, po, dilte, bënte fotografi me të lavdrohesh me të 8 nëntor, 29 nëntor, të tilla data. Pra atë e ka për të shtyrë me Shqipërinë, për të përmendur për shembull atyre në Evropë që kështu ka thënë State Departamenti, dhe kështu ka thënë një revistë, gazetë nga Hondurasi, i thot atyre në Evropë, i bën ata sikur s'din asgjë për Shqipërinë, domethënë janë out komplet dhe ja tregon kjo Vjollca. Pastaj nuk do që të nxjerrë edhe Flamur Nokën, sepse atë e ka për të ndezur zjarre për të urrahur, për të sulmuar foltoren aty edhe për të gjuajtur, bashkë me Gazmend Bardhen, i cili është i profilizuar të humbi. Bashkë me atë Ali Zotin, i cili bën fantazi intelektuale për piano dhe orkestër. Këta tipat nuk i ka. Jack Margan, i cili mezi i shkojnë mbrapa, mjeditorët e vetë, jo ma të shkojnë edhe tjerë. Në këtë mes, ai apo deshet të nxirrte Josefina Topallën për Tiranë. Në Shkodër e ka marrë 1000 sa vota, në qytet ka marrë edhe pak, po në Shkodër qark. Jo ta nxirrte në Tiranë se sa vota merre. Të gjithë këto përpara Manastirliut, po ai e din që nuk është Manastirliu ajo që do të votojnë në Tiranë. Është Edi Rama dhe Partia Socialiste, dhe këta jo vetëm që s'kanë të menjurat, përballen, por edhe sikur të kemë, i kanë të squllura, edhe të qullura njëkohësisht. Pastaj, sigurisht, atë, nuk e di, atë Ezmeri nuk e, sikur nuk përja zë goja, thot, që u përball dikur me Elon Velin. Ali Mehmeti nuk do, ajo Tabakja nuk do, sepse mezi doli deputetit, tash i dorëzoi dhe mandatin e deputetit, sikur nuk shkon puna. Arjan Kalan, ajo e meriton fakt ta nxjerrë, sepse ajo është luftarake, kështu bën fotografi me pistoleta, do vrasin këtë, do rrethojmë atë, do hedhim dinamit këtë, i bën këto punë. Kësaj mjafton t'ja japësh me proces verbal dinamitet, pastaj fillon e hedh në Herkullat, vetë Ramën, nuk e di se çfarë bën. Basën e nxjerr dhe këtë për trimlira. Nuk e di, djalin e Fariballiut, që çka ka djali i Fariballiut, këtë do të isha dakord për shembull. Mund ta nxjerrte. Nuk e di ja fitonte, por mund ta nxjerrte. Po pastaj dalin edhe këta të tjerë që duan që të bëjnë diçka, dhe që është Florian Binaj për shembull, është komediant, e marrin akoma në Shqipëri, e marrin kështu si me dyshim ose si metalli. Ai nuk e ka metalli, nuk do të tallet. Ai bën komedi në Portokalli ose në emisione e veta, po këta e ka seriozisht. Dhe këta kanë harruar që ka komedian që kanë bërë dhe punën e tyre, aktore, komedian. Njëri më i madhi është ai Zelenski, super komedian është.
Për shembull ka një komediant, koleg të Binajt, është kryetari i bashkisë i ndjekur dhe i përndjekur nga Spaku në Kolonjë. Nuk është hera e parë. Ka njerëz tillë. Komediant ka qenë dhe Beppe Grillo. Me 5 Stelle. Super komedian. Në fillim ishte një boom. 5 Stelle shkoi 25% të votave në Itali. Sot sigurisht nuk është ajo, por nuk ka një komedian. Me komedianin aq ishin. Pastaj bisedohet edhe për element tjerë të afrimit. Për shembull një sorosist si Ermal Hasimja, i cili tha po e pranoj. Ai do të bëj punën e vet. Ose një gazetare si e Syrit TV, e gjata që shkonte për të bërë reportazh ke vilat e Ilir Metës edhe Monika Kryemallit. Ermal Hasimja është vërtetimi që Sali Berisha sigurisht e ka pasur është njeri i Sorosit, sigurisht është njeri i katapultuar edhe person i Sorosit, por që e kishte këshilltar Sali Berisha në 2005. Normalisht nuk ka si gjë të keqe, po vërteton atë që Sali Berisha i ka me fjalë të punët e anti-Sorosit, këto janë marrëzirat e tija. I shfrytëzon që ka pas zakon gjithmonë Berisha t'i bëj gjërat, por ai mbetet i tillë, është pjesë e fondacionit, pjesë e katapultimeve, pjesë e mendimit specifik, filozofik dhe politik sorosian, e asaj bote e cila sigurisht i ka bërë dëm të madh botës, dëm të madh politikës së Shqipërisë, sepse ngriti televizione, zotroi të gjithë shtypin, zotroi të gjithë politikën, nga e djatha në të majtë, nga e majta në djathtë, lartë, poshtë, sipër, të gjithë ishin pothuaj sorosian, i edukoi. Sorosi ka perandorinë e jashtëzakonshme në Shqipëri, në këtë Shqipëri kështu, të një niveli, nuk e di kush mund tjetë më keq, mbase Kosova, që nuk dinte gjë, po Shqipëria u dukte sikur bëhet moderne me Sorosin, por në të vërtet nuk ndodhi asgjë tjetër se kaloi nga moderniteti, kaloi në imoralitet politik edhe gazetaresk. Nëpërmjet Sorosit ne kemi politikën pothuaj më imorale dhe më amorale, po dhe media njësoj. Do të thonë media bashkë me politikën janë edukuar, formuar, formzuar nga fondacionet dhe dhuratat edhe studimet edhe katapultimet e Sorosit, sa është shumë e vështirë që t'ja nxjerrësh nga gjaku, nga ADN-ja, nga eshtrat, nga syt, nga hundët, të gjithë sorosizmin që kanë. Është vështirë. Thotë që doj Sali Berisha anti-Soros, atë janë gjithë produkti Soros. Ka ardhur në pushtet nëpërmjet Sorosit në 2005, i kishte gjithë sorosisht ata që i vunë. Kopin e gjithë në radhë, bijin e dhëndrin e atë që la për ta zëvendësuar, shoqen e tij, një dorë njerëzish aty të cilët ishin produkti Sorosit e edukim i Sorosit. Kështu është edhe Ermal Hasimja. Kush do të dalë para? Askush nuk ka për të dalë para. Betejë për Tiranën kësaj radhe është betejë e mbyllur, që nisi. Sali Berisha nuk do që të thotë që po humbi unë. Do të gjej arsye, përveç arsyes së zakonshme që ka në Ivollën, nga komunistat, narkoshteti, përveç kësaj kërkon edhe një arsye tjetër. Edhe arsye tjetër është që, shiko, ju bëra qefin edhe zgjodhët ju, tash ja u lashi të zgjidhni ju, herën tjetër mos kërkoni që të zgjidhni ju më, do të vendosi unë gjithmonë. Nuk është se kur ka vendosur Berisha nuk kanë humbur. Berisha i vendosi gjithta edhe humbën. Por ai do të shi një alibi tjetër. Ja, nuk i kanë vendosur unë, prap keni humbur. Që herën tjetër mos ta diskutojnë më njerëzit, përzgjedhin, vendosin katapultimin që vetëm ai di të bëjë. Sigurisht nuk ka për të pasur as kohën, nuk ka për të pasur as forcën, ka përqendruar në përzyrë. Partia Demokratike e sotme me një plak 81 vjeç rri shumë në përzyra, pavarësisht se është akoma i fortë dhe lviz. Por është parti zyre tashmë. Është parti burokratës edhe kaj me kamësh për rreth Sali Berishës dhe sillen aty. Nuk është se ata veprojnë në bazë, ata nuk dinë asgjë se çfarë mendimi dhe si funksionon. Shajnë patronazhista këtej, por
Partia Socialiste me patronazhistat e saj di se çfarë është gjendja politike dhe di se ç'ndodh, po të votohet në çdo moment të caktuar, në çdo periudhë të caktuar, në çdo vend të caktuar. E di këtë punë sepse patronazhistat nuk janë shpikje e Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Janë shpikje perëndimore prej 30 vjetësh. Këtë nuk do tash që do që t'ja hedhë syve militantëve që ata të egresohen, idiot, militant pa dhënë gojë, njerëz të hurit të litarit, cilët sigurisht bën 1% të Partisë Demokratike, po 3.000 tjerët. Kur i shef ata, çdo demokrat largohet sepse nuk do të njësohet me ta. Ata përbëjnë, është një ekzistencë gati, është biuni vogël, është një bashkë ekzistencë midis krokodilit dhe zogut që i pastron dhëmbët. Është ku diun, në simbioze e jashtëzakonshme e leadershipi, establishmenti maskaraj, i korruptuar edhe azibërës, përfituesi i jashtëzakonshëm i Sali Berishës dhe familjes tij, edhe militantët që janë zogjtë e vegjël që u pastrojnë dhëmbët e krokodilit. E krokodili nuk i ha ato, sepse do që t'i ketë dhëmbët e pastra. Pastra gjithmonë, vazhdimisht, t'i ketë në preta, t'i xhixhullojnë nga pastërtia dhe nga gjendja e mirë e tyre, sepse vetëm kështu ai jeton rehat. Ju duhet, militanti i vogël që vërtet au, largon njerëzit normal të Partisë Demokratike, ata të cilët nëse do të bashkoheshin, nëse do të organizoheshin, nëse do kishin leadership tjetër, nëse nuk do ishte Sali Berisha, sigurisht do kishin krijuar një forcë politike më dinjitoze, më alternative, më e sigurt në vendimmarrje, më e plotësuar dhe njëkohësisht e reaguar për sa i përket edhe fajet dhe gabimeve që kanë bërë deri tani, në përballje me demokracinë, me pluralizëm. Duke mos e lënë më që të shkojnë deri në një përfundim absurd, por që është i vërtet, eliminimin plotësisht pothuajse si forcë politike të partisë. Dhe unë do kisha dëshirë që të haj këtë goditje, të një pasnjëshme, që të vënë mend dikur ose të shtrohet në mënyrë të qartë ekzistenca ose mos ekzistenca e saj. Unë kam dëshirë që ai qorri me majtizmin e vërtet ti përballë dy të majtave të shëmtuara që bëjnë të djata, që janë Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, të marrin 20.000, 30.000 vota në Tiranë. Njerëzit shkojnë dhe japin votat vetëm e vetëm për të respektuar jo kaq shumë ideologjitë e atij djalit dhe filozofitë e tij, sigurisht që unë nuk jam në ato lloj filozofish, po s'ka asgjë gjatë keqe, edhe po ti jesh, absolutisht. Ajo është e majta normale. Por për të treguar që shiko, edhe një alternativë që mund mos jetë e pëlqyeshme është shumë më e mirë kur ndryshon nga ajo e korruptuara, nga ajo e degraduara e Sali Berishës dhe familjes tij, që për fat keq kanë pronësuar e pllakosur Partinë Demokratike dhe që sigurisht i bëjnë shërbimin më të madh Partisë Socialiste e Edi Ramës e të gjithëve atë. Dakord, miqtë e mi?